përshëndes të gjithëve, mirë se erdhët në emisionin e përjavshëm Diplomatikus. Bashkimi Evropian prezantoi pak ditë më parë metodologjinë e re për zgjerimin me Ballkanin Perëndimor. Çfarë parashikon kjo metodologji? A është miqësore ndaj integrimit? Kam të ftuar për të analizuar të gjithë këtë proces Teuta Vodon, sekretare për marrëdhënie ndërkombëtare në PSO. Teuta, përshëndetje, mirë se erdhët sërish. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Teuta, pikë së pari, duke qenë se jemi në këtë lajmet e koronavirusit, sa mund të ndikoj koronavirusi për të shtyrë të gjitha agendën e Bashkimit Evropian? Atër kemi mbledhjen e këshillit BE-s që është dyditore, 26 dhe 27 mars, deri atëherë shumë gjëra mund të kenë ndodhur. Shpresojmë që të mund të vihet një stop të gjithë kësaj situate kaq shqetësuese për gjithë botën tashmë. Pothuajse, prandaj që nuk përjashtohet që në momentet e fundit edhe të mund të kemi një shtyrje të agendës, pa diskutim. Teuta, siç e thash edhe në fillim, Bashkimi Evropian prezantoi metodologjinë e re që ka të bëjë pikërisht me zgjerimin me Ballkanin Perëndimor. Ku konsiston ai dhe sa miqësor është ndaj vendeve tona? Më pëlqen në fakt edhe pyetja sa miqësor. Për aq kohë sa vazhdojmë të flasim për zgjerimin, patjetër që është miqësor. Në sensin që kemi akoma luksin që të mund të flasim për zgjerimin në një periudhë ku një prej vendeve kryesore të Bashkimit Evropian zyrtarisht e la Unionin, prandaj që fakti që sot kemi akoma në agendë, nëse ju shikoni tek websajti, tek agenda e Këshillit të BE-s, shikojmë akoma që një nga pikat kryesore për cilat do flitet është edhe zgjerimi, do të thotë që është miqësor, do të thotë që ka akoma një vullnet politik që të mund kemi vendet e Ballkanit në familjen europiane në një të ardhme. Përsa i përket metodologjisë, metodologjia ka ndryshuar, është pa dyshim me vështirë, shumë me vështirë se që ishte më parë. Pse është vështirë? Atëherë në qoftë se vështirësia e parë që ndron në faktin që edhe në fakt një nga termat që përdoret më shpesh në dokumentin që është publikuar tashmë nga Komisioni është fjala vullnet politik, seriozitet, përgjegjësi e me radhë. Vështirësia e parë që ndron në faktin që kapitujt deri tani 35 kapituj gjithsej, pra siç ishte drejtësia, bujësia, teknologjia, energjetika e me radhë ishin kapituj individual që hapeshin dhe mbylleshin. Pra, kemi Serbinë dhe Malinezitë tashmë që janë dy vende që kanë hapur negociatat, kanë hapur disa kapituj dhe këto kapituj trajtojnë në mënyrë të veçantë dhe jo në ndërveprim me njëri tjetrin. Ndërkohë që tashmë është bërë një ndryshim përsa i përket 35 kapitujve. Nuk kemi më 35 kapituj që do hapen dhe do mbyllen në mënyrë individuale, por janë darë në 6 bloqe të 35 kapitujt. Bloku kryesor, që quhet edhe bloku i thelbësor, fundamentals në anglisht, është pikërisht bloku që përfshin kapitujt 23 dhe 24, që janë kapitujt për drejtësinë, për krimin organizuar, për prokurimet publike, auditimin, kontrollin financiar, statistikat, dhe pikërisht është janë kapitujt që është shkruar shumë qartë në dokument që janë të parat dhe të fundit që do të mbyllen. Pra hapen të parat dhe mbyllen të fundit? Po, po. Çfarë ndodh me këto kapituj pasaj? Tani, vështirësia e parë që ndronë në faktin që nuk mund janë të ndërlidhura me njëra tjetër. Do të thotë që institucionet e vendit kandidat, në këtë rast Shqipëria, do të jenë të detyruar që të bashkëpunojnë më tepër me njëri tjetërin. Që do të thotë, në qoftë se këto 5 kapitoj janë të hapen dhe mbyllin në blok, nuk mund të mbyllen, nuk mund të konsiderojnë përfundimtare nëse një prej këtyre të 5-ve është duke mos i përmbushur, është duke çaluar. Që do të thotë që nëse mjafton vetëm një që mos të hapet, që mos të përmbushi standardet, në mënyrë që të gjithë të tjerët të bien poshtë. Pra, kjo do të thotë që do ketë më shumë komunikim, harmonizim edhe në nivel horizontal midis ministrive dhe agjensive, dhe nga ana tjetër kemi
Mos të harrojmë kapitujt e tjerë që lidhen me konkurencën ekonomike dhe në fakt edhe në dokument i është dhënë një prioritet edhe edhe konkurencës dhe zhvillimit ekonomik të rajonit në mënyrë që të mund të jetë gati në momentin që bëhet antar i plot. Por, një nga risit në këtë rast, edhe kjo ishte një kërkesë e presidentit Macron, është fakti që vendet antare kanë të drejtën që të mund pezullojnë, anullojnë ose të rihapin një kapitull që është mbyllur tashmë, ose edhe disa kapitull që janë mbyllur tashmë. Që do të thotë që jepet më shumë liri vendeve antare, pikëspari, ose më shumë se liri, le të themi që kërkohen që të mund të jenë më aktiv. Pra, në qoftë se deri tani kemi pasur disa vende që kanë qenë më aktiv, si Holanda, Franca, Gjermania e të tjerë që kanë qenë edhe vendet protagoniste, në metodologjinë e re thuhet qartë që pikërisht edhe vendet e tjera antare duhet që për çdo kapitull, për çdo blok kapitullisht mund të jenë më aktiv dhe të ketë një vullnet politik për të dialoguar më shumë me vendet kandidate. Pra kjo duket se e zgjat procesin pafund, duket nëse do mendonim se do zgjasë një proces 10 apo 15 vjet, duket sikur kjo periudhë i kalohet deri në 20, ndoshta, apo është spekulim? Atëherë, për të qenë sa më realist, në qoftë se kemi vende si Kroacia që brenda 10 viteve që nga hapja e negociatave deri në momentin që u bë antar i plot në 2013-ën kaluan mbi 10 vjet, është bërë një prologaritje për Serbinë dhe Malin e Zi që hapjet dhe mbylljet e kapitujve do zgjasin të paktën 15 vite. Pra, procesi i zgjerimit pas një dyshim që është vështirësuar dhe është bërë më ndërmjetësuar. Nga ana tjetër, pika pozitive këtu është pikërisht tek fakti që kjo i tregon vendeve kandidate që si klasës politike, si administratës që duhet merret me gjithë nivelin teknik, që duhet ketë një vullnet të hekurt dhe të qartë për sa i përket antarësimit. Pra, flitet dhe përsëritet vazhdimisht fakti që është i bazuar në merita, nuk është një dhuratë, le të themi, dhe thjesht vullneti politik nuk do mjaftoj për të proceduar me antarësimin në një të ardhme. Pra duhen veprime konkrete të prekshme. Kjo metodologji e prek edhe Serbinë dhe Malin e Zi që është drejt fundit të negociatave? Në fakt, deri tani në dokumentin e shkruar, është vetëm një fjali ku janë dy vendet që përmenden, Malezi dhe Serbia, që vendet që tashmë i kanë hapur negociatat, mund të zgjedhin pjesërisht që të mund të adresojnë këtë metodologji të re. Gjithsesi, për aq kohë sa ato tashmë i kanë hapur negociatat dhe rregullat e lojës nuk mund të ndryshojnë, ndërkohë që janë duke luajtur, patjetër që mund ta kenë këtë lirin të zgjedhin. Deri diku, dua ta përsëris që qasja është pozitive për aq kohë sa janë më kërkus përsa i përket bloqeve të kapitujve, si që quhen tashmë, por nga në tjetër do ketë edhe një njohje automatike në momentin që do t'i konsiderojnë të mbyllur. Pra, në momentin që bloku i kapitujve, si që është i atyre thelbësore ose konkurenca ekonomike me radhë, do konsiderohen të plotësuar, atëherë do bëhet e qartë që në fillim nga të gjithë vendet anëtare që këtë blok kapitullësh do ta mbyllin. Pra, le të themi që vetë vendet anëtare tashmë janë të ndërgjegjësuar që duhet të jenë më të qartë. Pra, secili vend do thotë po, jemi dakord ta mbyllim. Po. Do duhet merret miratimi nga secili vend për të mbyllur një kapitull apo një. Po, pikërisht, edhe do ketë më shumë incentiva politik që çdo vend anëtar, po marë shëmbull në qofë se Estonia është kampion i teknologjisë, mund të ketë shumë për thënë bi blokun e kapitujve, bi teknologjinë. Pra, duhet marë në parasyshe edhe këtë vështirësi që nga në tjetër
patjetër që na sjell dhe na bën shumë mirë, për aq kohë sa do jetë dhe një feedback. Mos harrojmë edhe gjithë pjesa tjetër strukturore, mekanizmat e brendshëm që do jenë më të modernizuar detyrimisht nga gjithë ky proces. Pse nevojitet një metodologji e re dhe çfarë sigurie sjell kjo për vendet anëtare të BE-s? Atëherë, presidenti Macron ka marrë shembullin e Turqisë kur tha që ne jemi të ngecur. Tashmë kemi hapur kapitullit me Turqinë dhe nuk arrim dot të shkojmë mbrapa. Dhe në fakt, teknikisht, ata nuk arrin dot që të mund të bëjnë hapa mbrapa, pikërisht sepse në momentin që një vend është kandidat, edhe sipas traktateve që nuk është aq e thjeshtë që të mund të amendohen, në këtë rast të ratifikojnë, në këtë rast pikërisht Bashkimi Evropian do të ketë armët e veta më konkrete dhe në momentin që konsideron që një vend ka bërë hapa mbrapa, të mund të marri disa masa. Po marrë shembullin këtu edhe të vendeve ish-komuniste, vendeve të Europës Qendrore si Hungaria, Polonia, e të tjerë, të cilët jo patjetër janë treguar shumë shumë kolaborues tani, shumë bashkëpunëtor për sa i përket përballen tani probleme me Brukselin. Për shembull edhe kriza e refugjatëve, që ishte fakti që Hungaria nuk respektoi kuotat dhe për një vit të tërë nuk arrinte dot nuk pranonte të mirë të qoftë edhe një përqindje të vogël të refugjatëve, gjithmonë me argumentin që kanë lirinë e tyre, autonominë e tyre për të vendosur, ndërkohë që kanë edhe disa detyrime. Pra, shumë lidera të BE-s kanë shprehur tashmë që nëse ne do dinim që vende si Hungaria do silleshin në të tillë mënyrë, do ishte menduar shumë herë para si ti pranonim në familjen evropiane. Ajo që ata duan të evitojnë tashmë është pikërisht kjo, që të mund të përsëritet ky lloj skenari, ashtu siç kemi edhe vendet e tjera të reja si Bulgaria me një zhvillim shumë të ngadalt ekonomik, apo Rumania ku plasi një skandal me fondet e Bashkimit Evropian, pasi ishte bërë antare BE-s. Pra, të gjithë këto storytelling, të gjithë këto shëmbuj, kanë shërbyer pikërisht që të mund të ketë edhe një... Bien mbi shpinën e dy vendeve të tjera që synojnë hakin e negociatat. Teuta, po afrohemi në muajin mars, është një periudhë e rëndësishme për procesin e integrimit. Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut tashmë janë në pritje të hapjes së negociatave. A parashikohet që fillimisht kemi një progres raport nga Komisioni Evropian, apo çfarë do të ndodhë? Atëherë, pikëspari duhet një aprovimi metodologjisë, është pra hapi radhës, është pasi Komisioni Evropian propozon metodologjinë e re, duhet ketë edhe një akordim që duket se është pranuar tashmë, duket që ka një konsensus për sa i përket pranimit të kësaj metodologjie dhe si rrëdhim do diskutohet agenda e zgjerimit që është edhe pika e 4 në agendë të Këshillit të BE-s në 26 dhe 27 mars dhe më pas nëse nuk shtyhet për koronavirusin. Nëse nuk shtyhet, shpresojmë që jo dhe shpresojmë që të mund jetë zgjidhur ose të mund jetë ngadalësuar të paktën në gjithë këtë situatë dhe më pas do patjetër që në samitin e Zagrebit më pas do diskutohet më seriozisht për sa i përket edhe qasjes më teknike që duhet pasur ndaj vendeve kandidate. Shenja e mirë gjithsesi duhet ta theksoj është pikërisht tek fakti që tashmë është pranuar nga klasa politike europiane që edhe ata duhet të jenë më të qartë dhe kanë kërkuar në mënyrë eksplicite që po kemi nevojë për kohë kësaj radhe. Presidenti tha që jemi ne që kemi nevojë për kohë. Pra, deri diku presidenti Macron pikërisht, pra kjo tregon edhe një herë që deri diku refuzimin në detor për hapjen e negociatave e gjithë reagimi që pati nga klasa politike europiane, liderat e secilit prej institucioneve të BE-s tregoi edhe një herë që ka një vullnet nga ana e gjithë familjes europiane, por patjetër që vendet anëtare kanë rolin e tyre. Prandaj edhe ne duhet të reflektojmë
edhe më qartë për sa i përket qasjes jo vetëm e Komisionit Evropian, nuk është thjesht një qasje teknike, është edhe një qasje politike, që do të thotë në qoftë se disa vende si Holanda që ka probleme me shifrat me krimin organizuar, trafikun e meradhës, siç kanë qenë disa nga deklaratat e tyre, apo vendet e tjera që si Danimarka, që në fakt qeveriset nga partia nga një parti e majt, nga partia si Motor e Partia Socialiste, në fakt duhet që të mund të ketë edhe një komunikim më të drejtë për drejtë me këto vende. Kuptojmë. Për teknicitetin gjithashtu. Kuptoj. Teuta Komisioni Evropian ka dhënë progres raport pozitiv për dy vendet tona vitin e kaluar, megjithatë nuk u mor parasysh nga vendet anëtare të BE-s. Nëse raporti është sërish pozitiv dhe nuk respektohet, atëherë çfarë ndodh? Komisioni Evropian ka një natyrë të caktuar, pra mbulon gjithë pjesën teknike, kjo është detyra e një institucionit të tillë, pra që të mund të vijë nëpërmjet misioneve, ekspertëve, asistencës që është bërë tashmë me procesin screening e më radhë, që të mund bëjë një vlerësim të vendit kandidat. Dhe në këtë rast, patjetër që vjen me konkluzione, me rekomandime, por detyra përmbyllet aty. Dhe roli i Komisionit Evropian përmbyllet aty. Në fakt, rasti ynë, shembulli ynë ka treguar edhe një herë që patjetër që brenda Bashkimit Evropian ka disa mekanizma problematik përsa i përket mënyrës së vendimarrjes. Pra, sa i rëndësishëm është rekomandimi i Komisionit Evropian, patjetër që është shumë i rëndësishëm sepse mbulon pjesën teknike të shifrave të fakteve, por patjetër që vullneti politik është pa rekomandimin e KE-s nuk merret parasysh fare, pastaj nuk diskutohet. Nuk do thoja që nuk merret parasysh fare, patjetër që merret parasysh, por shumë nëse nuk do ishte rekomandim pozitiv, atëherë do ja kishte bërë shumë të thjesht edhe vendeve anëtare vendimin për një punë jo. Prandaj që ka rolin e vetë thelbësor, pa dyshim, por ata janë edhe duke diskutuar edhe mbi të gjithë ndërlidhjet me institucionet të BE-s. Pra, unë jam e bindur që është duke u diskutuar gjithashtu edhe për një evolim të institucioneve të BE-s, apo mënyrën e përzgjedhjes presidentit komisionit e me radhë. Pra, të gjitha këto janë debate që tashmë janë edhe pjesë dhe subjekti diskutimit brendshëm, në mënyrë që edhe Bashkimi Evropian të mund vi me një zë të unifikuar, ashtu si që në fakt duhet tjetë, ashtu si që ka pasur propozime nga liberalet në mënyrë që të mund tjetë një bashkim federal shumë ngjashëm me Shtetet Bashkuara, për shembull. Kuptoj, Teuta, nga prognoza dhe analizat tuaja, cilat vende mund t'jenë sërish skeptike për hapjen e negociatave? Kujtojmë se presidenti Macron dukej pozitiv pak javë më parë. Atëherë mbeten gjithmonë të njëjtët, sidomos Holanda. Holanda ka pasur disa qëndrime kohët e fundit. Pikërisht, Holanda duke pasur edhe qasjen, unë do të përkufizoja komerciale, pra edhe vetë shpirti holandez do shifrat, do statistikat, do diçkat prekshme, do një rezultat dhe le themi dhe ridiku një shkëmbim për fitimi. Prandaj edhe e mënyra se si ne duhet qasemi me disa vende anëtare skeptike duhet jetë e ndryshme. Ndërkohë që Gjermania apo Franca, që gjithsesi mbetet aksi tashmë edhe me largimin e Mbretërisë Bashkuar, janë pikërisht dy vendet që tashmë zotërojnë procesin vendimarrës, prandaj që edhe qasja është ndryshe. Pra, patjetër që kanë një vullnet që pjesa e rajonit të Ballkanit të jetë në ndikimin e Bashkimit Evropian dhe për këtë ka një dakordsi midis dy vendeve, por nga ana tjetër kemi vende si Holanda, por gjithashtu edhe Danimarka që nuk janë shumë në favor të zgjerimit të paktën për momentin. Por mos harrojmë gjithashtu që ka edhe një lobim të brendshëm për vendet kandidate dhe disa
vende fqinje të Danimarkës në këtë rast që kanë ndikuar që të mund të ketë dhe një zbutje të qasjes ndaj vendit kandidat. Pra mbetet shumë punë edhe nga ana e qeverisë shqiptare për të bindur këto vende. Teuta Vodo, shumë faleminderit për analizën. Faleminderit. Mersi që kishën studio. Shikues nderuar, unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkëshim javën tjetër. Vijoni të na shkruani mendimet tuaja në faqen tonë në Facebook. Emisionin mund ta ndiqni edhe në YouTube. Bashkëmirpafshim.